ndoshta unë jo shumë lojtar të mirë, ndoshta dhe lidhje me lut me Topscom. Po këta dy të rinë se çfarë janë gjendje të bëjnë vetëm me një top, atër ndjekëm me reportazhin në vazhdim. Ushtrimi dhe Alia e kanë këtë sport profesion apo pasion? Ma shumë pasion. Profesion kam fakultetin, son jam fakultet për edukatës fizike, po kjo më bënë thjesht më një mirë, po na him punë edhe për futbol. Shtrim që sa vite e merreni me këtë sport? Me këtë sport unë merrna që nga viti 2004. Sparoj me disa teknika të thjeshta, kështu të freestyles. Po ma vëm duke ushtru, jam përstos ma mirë, për tash jemi ndere këto, jemi arrit. Po ju Ale? Edhe unë nështu që nga i vitë jam inspiru me disa foret vogla tani. Jam njoftu edhe me kushtrimin. I kem bo të një komësohë dhe shumë projektina dhe qëto kem fillu bashkët. Ronaldinho ishte udhërëfyesi i inspirimit të këtyre dy të rinjëve. Po, ma herët që më inspiru në Ronaldinho, kura e ka pos një fazë ku bëjke kësi stela. Edhe ku një ko, kura gjithë dhëllit ka bërë, kur ka bo që se, unë e kumë këqyrë dhe të nesët ja kumë demonstru në halët. Konë që kjo kokëra i ka bërë shumë kësi edhe, në mi më spiru prej tina. Sparit prej Ronaldinhos, tani edhe vetë këmë provu. Dikur këmë su edhe prej tjere që janë freestylera më të një orë. Si të Sasullo që është, Kamaljo është si janë i Francës, a i është kampion. Mërë është me përdojrë imaginatën tonë, për me bëtë diçka dhe tre. Po sa ju ndihmojnë teknikat e street style në lojën e futbolit? Shumë ndihmojnë, do me thonë, në kontrolën e topin mas shumë të. Po ka një anë negative që nuk di me la topin të një. Mja pasu të tërkujnë, se ki që e veç vetë në vojtë. Se që atër i do këtë vetë e maj përsusëm. Në futbol, me thonë street style, në street style atë sëtë me futbol nuk kanë lidhje gati heq. Êshtë shumë pak kanë lidhje. Po disa të mësën tekniken. Amo, kështë të një lojë të së një përdorë, përveç kushës të së një përdorë kërkush atë një lojë. Ale, ju nga të regu që përvesh me street style, mireni edhe me futbol. Që sa ko mireni me futbol edhe, ku e gjeni vetër më shumë? Me futbol mirëna që kërë jëmë kom 5 vjetë. Atë është, jëmë lindë me qëto. I du futbolin edhe mirëna shumë me ta e bëj, është rajë e luj. Nuk di tash për të ardhmen ku e gjeni vetën, me mundohem që të bojmë diqka jashtë vendit. Të shqeqojmë tash që të të bojmë, por për këto nuk kemi. Nuk temë në shansë. Për derisa street style është shumë i përhapur jashtë vendit dhe mbo angara për çdo vit, në Kosovë ky sport është i praktikuar vetëm tek disa individ. Jashtë vendit është i përhapur shumë, ky kanë kampionate botërore që mahon këtë street style çdo vit. Po në Kosovë shumë pak, nuk njohëm shumë që mirën me këtë. Njohëm disa të Mitrovicës, një i Deçanit edhe nuk njohëm ma shumë Kosovë që mirën me këtë. Ashtë nga një e mbojnë di, po ma shumë Kosovë shumë pak.
Street Style, përveç se ju ka ndihmuar në perfekcionimin e teknikave në futboll, ka pasur ndikim pozitiv edhe në aspektin shëndetësor të këtyre dy të rinjëve, si në lëvizje të shpejta, zhvillimi i refleksit dhe kondicion. Cilat jam plane dhe aspiratat për të ardhmen? Në është ta me shku me marë pjesë dikon jashtë. Kjo është aspirata, ja. Edhe me fitu, kam shumë dëshirë me fitu me thonë këtë turnejo në Red Bull, Street Standard, vendin e parë. Po ju ale, cilat jam plane të oja për të ardhmen? Po me freestyle jo, freestyle s'menoj për të ardhmen, nuk është sa në gjemë. Po me futbol dhëtë të provoj vetin. Ju faleminderit për intervistën, suksese dhe gjithat mira. Faleminderit. Suksese. Të dashur teleshikues, kjo ishte të rasa i përket e reportajit të sotëm. Diri në takimin ton të arshëm, mirëmbyllje të gjitha të mirat.